Ka bu vërshtypje që e ke qitë në intervistë e Dona Jamesit në Beograd. Po. Ka lëzëm arsujën më ropër sa. Arsujëa është që unë jam i dëshpërum, jo me Edonën. Në këtë rast, jam i dëshpërum me popullin cili ka qef me po keq. Okej. Në jetë ame nuk kom po hlo, edhe s'ka pas MC Beka akaunt i Instagram. 630.000 klikime. Të merë. Për qatë vetëm? Po. Okej. Për qatë vetëm, veç për qatë vetëm. Edhe me një farë mënyre, unë e që shë kom po ato, e kom po me një dimenzion tjetër, të asaj se ajo që ka po. Nuk mui mi arsvetu ata që e arsvetojnë ato, sepse të vetëmi në arsvje që mundet me arsvetu ajo, është vetë ajo. Okej. Po që ka lypa atje si di? Vetë që kjo sune kuptaj. Po hajde, mas i ka lypë letërrim për atje, që ka lypë këtu. Ose, hajde që hishë më të rrinë, asë në Beograd, asë në Prishtinë, që e kuj ko gjerënërim, pëse s'ka nejtë? Po. Edhe, qka po dëna, kur ajo s'dim për vete? Kur ajo s'dim për vete? Qysh ko mujtë unë atë asoj minimu? Qysh ko me mujtë për me... A po menen që nështë të bo gabim në thoj dhe njerëzit shqiptarë që përkrojnë e Dona Jamesin në këtë rast? Jo, a thashon e diçka për jo, jo, asë njëherë. Mu më jenë keqë që përkarojnë të keqen. Kuptojnë? Po që është përshet qëta? Përshet si gaft produksionit? A përshet si gaft e Donës? Unë jam shumë i bindur që produksion... Nuk e ka ditë? E ka ditë shumë mirë. A po thua? Po, okay. Po, se ishte mati ajo. Edhe aj emisionit të cilën unë e përcolla, pe i fillimit e i fond, se zdo isha me dit pe i copës që e kom pa. Po, se që ashtu më nësh me Miss Reed. Ja, e kom këshyrë kejt. Aj ishte një LG show i AliExpressit. Okay. A kurden, aj ishte të berra, ja, ja ishte rrëthe shumë i keq. Po. Po, ta shë qatoa kanë standart, s'ki ishka madhe, nuk të duha. Për që ata pëtëm, në atë emision, me hi, aja pa ajo. Se unë e peshoj Dona Jamesin. Në vanë gërstër. Jo, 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 unë e kom transgenor mikë. 40 vjetë. Po, unë peshoj e Dona Jamesin. Si e kondër, Dona Jamesin? Jo, osëm, asë njerë. Unë peshoj e Dona Jamesin. Po, në mëresh, ajo ka dosht me dollë pe i kujtimit, po ta shëtë pyetja tjetër, a ka dollë kujtimi pe i Donës. Që aty është edhe problemi, dhe ajo, dhe ajo është problemi. Së më pëthiri ajo, ka ndru qenin ajo, bye bye. Po, mëresh, i ka mordo, ndërhyrje kirurgjike, bravo, asoj me atë forcë dhe me atë godzim që e ka bo, para në dhe mullin e ka preve. Mullën e Adamit të ka prej, se vish ma është kujtë e kanë. E unë e kom një që se të mullën së mujnë a ka do. Ja, dhe... që shjoj e që se shekut, bravo asoj. Bravo, ure, a përshin që me asoj, aden, hi, shi, it, aden, sështë it, shi. Edhe, për që ata përshos që kjo, po, kjo vun për publicitet bova ki, edhe është në gjendje gjithë shka me bo, edhe në Beograd me shku. Po. Edhe me full që se fjallët, ulta. A kuptan, në gjdo aspekt, si ato nacionale dhe ato fetarë, i qëj dur për gjithë shkofit, veç mu bo dikush. Të merë, ata njerëz jënë të rëzik shumë për vetë vetën, jo? Tani edhe për rejtin që e rëthë. A menon që jo kesh për neve se komunitet më fitu e Dona James? Jo, aja fita vetë vetë jo i blenë. I blenë, tak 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 edhe fitan. Që shumë menon i blenë? Shumë, gala i blenë. 5.000 numra. Po, po nështë ta mujnë edhe tjerë. 5.000 numra, sa mujnë me të kushtu 5.000 numra? 15.000, o është 3 euro numre, sa është? Nuk e di. E që 15.000 euro ty ta fiton lojën e 200.000 euro, më zbajko, kjo është matematike lëth. Në plëthje. Po të, nëresh, më së të zgasim fort këtë punë. A shqisore. Vazhdojmë. Nuk je kondër nërimit të gjenis, do më thonë, pas ka dhe shok transgender. Unë jëmë kondër ato që e bën. Po. A unë si jëmë kondër ato që vendos për vetën. Normal. Do më thonë, jemi pashtune, pasht për çdo sen, jo vesh për to, për çdo sen. Nashta dhe për ty, se ti e bek një gjenerat pak ma e vjetër se na, nashta është, une të kuptaj shumë mirë, se je, nashta sot dhe që më nosh me ku një hap me kohën moderne, normal që mentaliteti edhe mënyra që shti e rrit nuk ta lejën dhe senë mi përbi. A, ja, asë, asë, se, une kemi pas metroseksual, ne kemi pas shminkera, kemi pas homoseksuale dhe në kohën tonë. A, ka pas, a, vishë janë kohën nuk janë... Modernizimi ka qenë në lullëzime si, për, qa që kohën modernizimi në muzikë, për shambull, sa so që pe Beogradi vishë në mëngu muzikë,